Salam alaikum. Aleikum salam. Një komentues thot, ore, kush është ngjallur, nga i dini ju këto parallat, xheneti dhe xhenemi. Po kjo është ajo akuza që është laf i vjetër që kemi ndëgjuar dhe ndëgjojmë. Tentativë për ta demantuar faktikisht parimin e besimit në ngjallje me na flasim se ngjallja ndodh pasi ndodh kiameti. Që s'ka mundësi me ringjallë dikush sa ka njerëz në tokë, sa ka jetë në tokë. Edhe andaj, faktisht, kjo lloj argumenti që ata mundohen me përdorë për ta demantu parimin tonë të ringjallës është alogjik. Se na gjithë gjëra themi se ringjallë ka më ndodhë masi të shkatërohet gjithë bota. E pastaj, do më thonë, ndodhë ringjallë. Së mundet me ndodhë tash, andaj që s'ka mundësi me arku kush pja tjetë. Po themi na tash e kthem kët dilem ndryshe tani po i mirë të kush ka ardhur pjatë më thonë se s'ka jetë pas vdekjes. Nëse doj me mënyrë dialektike faktikisht flasim. Ju thoni kush ka ardhur pjatë më ka thënë se ka ngjallje. Na themi po kush ka ardhur pjatë më thonë se s'ka. Çka kimë demantuti? Nëse ti më mohon drejtën time, mi përdor gjithë argumentet, domthonë të zhvillimit të jetës së njerëzve, të kafshëve, të bimëve, pranverën edhe vjeshtën, konkretisht këtë rast, edhe shumë argumente tjera historike. Edhe ta shtim vjen edhe ma demanton me një prallë tënde. Që shtim e nëse kemi amë mush me ndën njëzve? Një të në pytjet e aproshtëm ti, kush ka atë pjatë, mëndon që s'ka për një gjallë. Edhe ta shtim. Po na plus kemi fetë, gjitha fetë. Gjitha fetë besojnë për një gjallë. Përveç një pakicës vogël në botë që janë ateista. E ta shtim. A ju jeni më të mëshëm a këtë të njerës që janë me miliona që i besojnë parimeve të profetve të vetë që va kanë të regu. Kjo mënyrë është ma tepër për të ofendu se sa për të hapë debate dhe për të tentu me sjellë dhe më dhanë faktë dhe argumente, por gjithë se si ne besojmë se ka ringjallje për shumë arsye. Po, prej matë më dhoja vë është se në dynjo... Se ka gjenet dhe gjenem, që t'ja mori? Se ka gjenet dhe gjenem, po nëjse se t'ka rinë gjallë, fa kështë ka pasaj dhe gjenet dhe gjenem, sepse në këtë dynjo, jo qdo kush e merë atë që e meriton. As i miri, maksimumin e të miras, as i keqe, maksimumin e të keqes. Dhe me gjithë se përshë mundohë që shumë njerëzi të mirë, shpërblen me të mira, për sëri shpërblimi është ma i vogër se merita. Dhe me gjithë se ka njerëz që ndëshkohen për të keqen, për sëri, ndëshkimi të rështë ma i vogër se sa, merita, e du të këtë dikon një botë që du të amërë se cili atë që e merita. Sa e sa kriminal në botë, kanë botë zullume, mirë po, nuk kanë marë dhe njimin e duhur, meritor. Dhe për këtë shkak, ka me ndodhë ringjallja dhe ka me ndodhë faktisht shpërblimi i të mirëve dhe ndëshkimi i të këqijve në proporcion me merita që i kanë pasë. Normalisht, drejtësia Allahut absolute ka me qenë kundrejt jo besimtarve dhe kriminalve, dhe mëshira Allahut absolute ka me qenë kundrejt besimtarve. Sepse besimtar do të të përshkak të besimin dhe qëndrejsës këtë vot, Allahut ka me i shpërbli dhe ka me i mëshiru. Kurse jo besimtarve, Allahut nuk u panë zullon, ata ka me i trajtu me drejtsin e ti absolute dhe normalisht ajo drejtsi ka me pru se cilën në gjënë në vendin e vetë. Kuptimi që se cili kriminal me mara që e ka me i tukë. Që kësi do të ketë ringjallje, do të ketë gjenet, do të ketë gjenem, sepse Kurani fisnik dhe porosit e Muhammedi sallallahu alaihi që i kanë përbalu 15 shekuj, akuzat të lejlojshme, kritikat të lejlojshme, për sëri ato kanë mejtë me argumentet e fuqishme të mbjetojnë, dhe shumice atyre që kanë kritiku Kuranin, në fund kanë fillu të kanë ardhë në konstatim se duhet me besu Kuranin, edhe kjo është për argumenteve bazike që neve na e shtonë besimin se ka ringjallje, ka gjenet dhe ka gjenem, sepse këtë Allahu e ka të regu dhe i dërgumi ti e ka vërtetu, dhe pastaj, do thot, gjithë popujt e botës e besojnë një gjotë tjilë se ka gjenet dhe ka gjenem. Ma gjera të istat ku janë zorë, edhe ata e din zotin, edhe ata kërka tërmet, frigohen nga ndëshkimi i kësaj bote dhe kërka një mirë, për shemë, lapton, mundohen që edhe ata nëse ka vujtë këtë vot të qenë gjenet, ama pasi që nuk e besojnë, jesin atë kërkun në situatë atje. Që është ma betë ma tepër dialektik, ma betë ma tepër është filozofik, nuk ka fakte dhe argument për demand, edhe për e përfundujem ma atë që e njësën. Nëse ti thue, kush ka ardhë pjatit në të ku që ka gjenet, edhe gjenet, në atemi kush ka ardhë pjatit me demandu një gjenet.
Me thonë se s'ka. Edhe me këtë, na bëmë barabartë, plus na kemi argumentet e fesë tonë islame, po edhe feve tjera, po edhe këtë civilizimeve, para, do më thonë, religioneve. Edhe ata kanë besu në ringjallë, kanë besu në gjenet edhe në gjenem. Që që ju e një pakisë ekstreme, është e tërshme, sa zhurë më bëni edhe sa hapsiru jepët, edhe pse jeni pakicë e marginalizume në botë. Allah, që vetë.